historikisht popullin ka jetuar në shekuj me fjalët e urta popullore. Tradicionalisht ata janë përdor shekuj shekuj, edhe sot nga 33 e natyrisht nga hulumtuesit ata që grumbullohen shumë as bukur fjalën e urtë popullore sot na ndërojnë këtu. Këtu me pjesëmarrjen e këtyne kam nderin të thras profesoresh docente Zyliha Miloti. Faleminderit. Dhe bashkëpunëtorën shkencore e asociuar me një çmim të lartë heroine punës socialiste Zoja Trandajai. Të marrim fjalën këtë moment për fjalën e urtë popullore. Ju uroj suksese. O shëneri malë që kini orë sot. Faleminderit. Tjetrit... Urnoni? Urnoni? Jemi rëndë. Po si? A ka mundësi me i thonë edhe unë da fjalë të urta popullore që i dhine për klube, që i dhine për restorante. Me knaqësi, me knaqësi. A i thama ja. Ju falenderojmë, ju falenderojmë, me knaqësi. Jonë bakëzorshme. Po nëse, e dini ju atë mëndë. A i thamë. Si ta keni ju. Unë si dëni, unë i di ju në për ju e kam. Ja, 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 ja. Falemindri. Pa i thamë, bro. Pa i thamë i të te maestro e te. Pa mirë. Në Gjistoni të te maestro e muzikës. Pa i thamë, pa kam sefë të si në balkon. Atere po fillojnë. Tjetrit mos i shiko gunën, për punën. Puna është nërë. Puna është nërë, hajnia jetës. Qari e qederi janë vlazën. I joti mishin të hanë, po kocat t'i lenë. Vlonë... Vlonë e ke artakë. Deka orë për smalit. Sok i atë qkojnë para deshve. O, nuk hanë mordja motja. O mbete, për vete. Ma për goja se noja. Nuk i atin i një shmit unë shmit. Animikut edhe ers të regoj gjoksi. Sup më sup, jem lillë si malet. Jon unë molet, jon që halet. Filani, ta nep erzin grësht. Shamata ka o dek o hordhek. Ajë që dënë të padit, të rohë edhe të futë në burkë. Mendja e shnosht, në trup të shnosht. Mendja madhe e zezat zët. Kur shko mend ka kom? Oho, zjerë me dritë e burë e shpirtë. Dhima e burit, si dhima brylit. Burë e gru, mishë e thu, e vlaj mëdhë në hangërt mutin. Punën e sotme, mos e lënë për nesër. Punëtorit paguja hakun pa ju tha djersa. Halati punën i zoti livdohet. Bashkimi bën fuqin. Gjaja është baraz me shpirt. Gjaja bashkë e bëtha jashtë. Peshku i mal e hëndë voglin. Mësën këtë qojnë. I duruari, i fituari. Sabri ka selametin. Pra me i kena shkun këtë gratë na. Kush vetë strejt? O, tu i pytë kanë gjetë stamollin. Ja, ja, hypë këtu e shifë stamollin. Fmit janë bëllbyllat e shpis. Fmija tu rrit e shpija tu shqit. Qa ka shpija, ta sjet fmija. Borgji vonë, shënon zonë. Jepi me dorë e kërkoj i me kamë. Lypa ka fashën e zesë, pa pasë janë shkletë. Këputet peni, ku është më i holli? Uhu, kur këtën fukaraja, i shpohet edhe lodra. Kur të këtën syqja, të sen edhe cili pupja.
Gur, gur, bahet mur. Gur i ram, peshon vend vet. Qe, e njaf mirë, një kjetë është një do, silen të gur bosh një kjetë. Shpin e majnë gratë. Gratë kanë futë shejtanin shishe. Gruja ka mendzoj bibë. E mira s'ka fëndë. Ma mirë me dollë syni se me dollë nami. Ma mirë me dollë vizë për Kanada, bro. Zidhe shokun matë mirë se vedin. Mdifta me kërrin, diftaj se kush je. Kush të mund synin, s'të mund shas kuletën. Parja shpëndetin. Parja e bardë për ditë zezë. Pare në të hënë asjani. Herë me pare mëj, herë pa pare. Herë me pare mëj, herë pa pare. Dy dele, 300 pare. Dy dele, 300 pare. E qo besnik, e qo besnik na, marinjit.